Përshëndetje miq të dashur. Takohemi sërish në emisionin edukativ shëndetësor Shnoshe Mirë. Sot do të flas për aterosklerozën, proces i cili e bën ngushtimin e arterieve dhe e shkakton humbjen e elasticitetit të tyre, mirëpo që në masë të madhe është në ndikimin e stilit të jetesës. Është një proces i fshehtë dhe i pazëshëm, i cili i bllokon arteriet dhe e pamundson qarkullimin e gjakut nëpër to. Është shkaktuari kryesor dhe i zakonshëm i infarktit të zemrës apo sulmit të zemrës, i infarktit të trurit apo sulmit në tru dhe i mbylljes së arterieve të ekstremiteteve. Ateroskleroza është proces i cili zhvillohet nga pllakat aterosklerotike, që janë depozite yndyrore, të cilat fillimisht e ngushtojnë enën e gjakut apo arterien, e ngadalsojnë qarkullimin e gjakut nëpër to, duke e humb edhe elasticitetin e saj, mirëpo më vonë munden që të mbyllin plotësisht qarkullimin dhe të shkaktojnë edhe qarjen apo rupturën e arterieve. Është proces i cili nuk kursen asnjë moshë, mund të shfaqet që nga lindja. Mirëpo, faktorë që na bëjnë të jemi më të rrezikuar nga shfaqja e hershme e aterosklerozës janë pirja e duhanit, dislipidemia apo niveli i çrregullt i yndyrnave në gjak, trashësia apo obeziteti, sidomos në pjesën e barkut, smundja e sheqerit. Mirëpo më të rrezikuar janë personat që konsumojnë duhanin, që kanë smundjen e sheqerit, që kanë çrregullim të nivelit të yndyrnave në gjak, që kanë hipertension apo shtypjen e lartë të gjakut, si dhe që kanë obezitet apo trashësi, sidomos në pjesën e barkut. Mirëpo ne, ajo që është në duart tona është që t'i adaptohemi stilit të jetesës të shëndetshëm dhe të miremi me aktivitet të rregullt fizik. Studimet shkencore kanë vërtetuar se marrja e masave në adaptim të stilit të shëndetshëm të jetesës ka bërë që ateroskleroza jo vetëm që të parandalohet, mirëpo edhe të përmirësohet nëse veç është shfaqur. Masat që duhet të ndërmirni menjëherë që nga sot janë: të zgjedhni llojin e yndyrnave, të kufizoni apo të eliminoni yndyrnat e dëmshme, sidomos ato yndyrnat që janë në masë të madhe të produktet shtazore, të produktet e qumshtit dhe të mishit. Pastaj, yndyrnat e ngurta, siç është margarina, të zëvendësohen ato me yndyrnat e lëngshme me preardhje bimore. Të filloni të konsumoni rregullisht, së paku 3 herë në javë, yndyrnat dhe mishin e peshkut të yndyrshëm, peshqive të kaltër të detit. Limitimi i sasisë së kripës në ushqim, nën 5 gram, përdorimi i rregullt i perimeve 300 deri 500 gram në ditë, përdorimi i pemëve të freskëta dhe ato të jenë burimi i vetëm i karbohidrateve në dietën e juaj, si dhe përdorimi i drithrave integrale dhe fibrave. Të limitohet konsumimi i alkoolit, ndërsa të ndërprehet menjëherë pirja e duhanit. Aktiviteti fizik të jetë i rregullt, çdo ditë deri në 30 minuta, i intensitetit të moderuar, gradualisht të rritet edhe kohëzgjatja edhe intensiteti. Do të ishte idealja që çdo gjë të përcaktohet në baza individuale, nga profesionistët, nga mjeku dhe trajneri i fitnessit. Ishin pra këto disa informata bazike për aterosklerozën. Shihemi në emisionin e radhës.